Përzierje. Me termin përzierje kuptohet përbërja e dy apo më shumë substancave të pastra. Uji në natyrë është në gjendje të lëngët dhe ka ngjyrë të tejdukshme. Njeriu, për nevoja të veta, përgatit përzierje të ndryshme, ku në shumë raste është i domosdoshëm uji. Për të shpjeguar më mirë termin përzierje, do të marrim një shembull. Anviset në shtëpi përgatimin e bukës marrin pak miell, i hedhin pastaj kripën dhe në fund brumin e përzijnë me ujë. Përzierja do bëhet deri në atë pikë sa të na formohet një përzierje një trajçme. Përzierjet homogjene. Çfarë janë përzierjet homogjene? Përzierje homogjene janë ato përzierje tek të cilat pjesët përbërëse nuk mund të dallohen me sy, me thjerë e as me mikroskop. Marim një shembull. Në një gotë qelqi do hedhim pak ujë dhe në të do shtojmë pak sheqer. Më pas, këto të dyja do i përzijejmë dhe kjo përzierje do të ketë shije të ëmbël. Mirë po, nëse marim të analizojmë përzierjen, do vërejmë se nuk mund të dallohen përbërësit e saj. Në këtë rast, do kuptojmë se na është formuar një përzierje homogjene. Përzierje homogjene mund të jenë çaji, kafja, uthulla e tjerë. Vazhdojmë me përzierjet heterogjene. Përzierjet heterogjene janë ato përzierje tek të cilat pjesët përbërse mund të dallohen me syrin e njeriut, me thjerë ose mikroskop. Edhe tek këto përzierje do të marrim një shembull. Në një gotë qelqi do të hidhet pak ujë, ku pastaj do shtohet pak plohor, dhe këto të dyja do përzihen mirë. Përzierja do lihet në qetësi dhe më pas do dallojmë se do na vërehen përbërësit. Një nga përbërësit që do dallohen do e ngrimcat e dheut të cilat shihen duke notuar në trecirë. Kjo përzierje është përzierje heterogjene. Përzierje heterogjene janë uji i lumit pas shijut, lëngu i portokallit e tjerë. Pra, nga e gjithë kjo që diskutuam, kuptojmë se përzierjet në bazë të përbërjes së tyre mund të jenë përzierje homogjene dhe përzierje heterogjene.